Për mu ka marrë s'do gjë. Shqyrës se kam shpëtuar kalamajt. Dy kalamajt e mi janë në spital, edhe nana. Përmirësohet situata nga rreshjet në veri të vendit, situatë kritike në Vlorë në 5 qarqe për mbytje të mëdha, Rama ndëshkim ndërtimeve pa leje. Rreshjet do të vazhdojnë me intensitet të lartë deri të dielën. Shtabi i emergjencave apel popullsisë që ndroni larg shtretërve të lumenjve, urave dhe digave. Pas elektricistit që humbi jetën në Fier, një tjetër aksident në pasojë vdekje në rrugën e Kombit, autoambulanca del nga rruga dhe përplas një tjetër automjet. Rreshjet për gjatë 24 orëve regjistrojnë dëmtimin e 3 urave dhe rrugëve. Bizneset në Krujë, Korçë dhe Tiranë flasin për mira aerodrome. Për vitin e ri nuk do të ketë amnisti për të burgosurit, lajmi jepet nga Ministre e Drejtësisë Tilda Gjonaj, koha nuk premton për të përgatitur ligjin e ri. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijojmë menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme dhe ndalemi pikërisht tek situata e vështirë me të cilën është përballur vendi. Përmbytjet si pasojë e rreshjeve të shiut kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në disa qarqe të vendit. 3 ura janë shembur dhe respektivisht në Gjepale, Çizmel dhe Shetel në Shijak, duke izoluar fshatra të tërë. Nga ana tjetër, dhjetra biznese dhe banese janë përmbytur në Fushkruj, ndërsa në Korçë prania e madhe e ujit ka shkaktuar shembjen e disa akseve rrugore. Ura të shembura, rrugë rurale të dëmtuara nga inertet dhe gryerja, si dhe akse kombëtare ku qarkullohet me vështirësi. Këto janë dëmet që shkaktuan përmbytjet e 2 ditëve të fundit në vend. 3 ura janë shembur, Gjepalej, Çizmel dhe Shetel në Shijak, duke izoluar fshatrat ku deri tani janë përmbytur rreth 50 banesa. Ura e Drojës në aksin e vjetër Fushkruj Milot, u shem dhjetorëve të para të mëngjesit të së premtes. Kjo ka sjellë bllokim në aksin e vjetër rrugor Laç Mamuras, ku edhe gjatë ditës lëvizja mjeteve ishte e vështirë. Lëvizja në autostradën Tiranë-Durrës u normalizua, por rrëshqitje dherash ka në rrugën e vjetër nga Ndroqi. Probleme pati dhe në aksin kombëtar Vlorë-Llogara, ku u desh ndërhyrja e ushtrisë për ta bërë të kalueshëm vetëm në një krah, dhe Vlorë-Orikum. Vështirësi edhe në aksin Vlorë-Selenic dhe në rrugët e brendshme të qytetit të Vlorës, Skel, rruga Kosova, Albano dhe Romina, rruga Delvin-Van është bllokuar totalisht, sikurse edhe rruga e Fermës me Toq. Ura hyrëse e Gjirokastës është dëmtuar nga prurjet e lumit Drino, ndërkohë që probleme ka edhe në rrugë. Vështirësi në lëvizje ka aksi nacional drejt Kakavijës dhe rruga Virua-Kordoc. Nëpërmjet është izoluar fshati Frashër, rruga nacionale Berat-Skapar në afërsitë të Poliçanit. Në vendin e quajtur Pliz u bllokua mëngjesin e së njëjtës si pasojë e shkarjes së gurëve dhe dherave. Në qarkun e Kuksit në aksin rrugor Plepa-Kam, në territorin e bashkisë Has, ka rrëshqitje të skrapatës në vendin e quajtur Proi Skatinës. Në qarkun Dibër, pati shembje në rrugën që lidh Zibrin me Tiranën, ndërsa rrëshqitje dherash pati edhe në Suç. Në qarkun e Korçës, probleme pati në aksin Lozhan-Moglic, nga rrëshqitjet e dherave dhe në aksin Bilish-Kapshtic ka patur rrëshqitje. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se do të penalizohen të gjithë personat që kanë bërë ndërtime pa leje duke bllokuar kanalizimet e ujrave. Duke bërë krahasimin me vitin 2015, ai nënvizon se situata është shumë ndryshe, ndërsa me shenjën e rrezikut tashmë janë shënuar 5 qarqe. Në mbledhjen e Komitetit të Emergjencave, Kryeministri Edi Rama deklaroi se pas qetësimit të motit do të bëhet edhe një bilanc për atë çka solli përmbytjet. Për këtë ai theksoi se do të ndëshkohen të gjithë ata që kanë ndërtuar pa leje, duke sjellë një situatë kaotike në kullimin e ujit. Kemi pasur një pikë kritike në autostradë, do të shkojmë deri në fund përgjegjësive administrative, civile, penale, pasi aty është ndërhyrë drejt për drejt në rrjetin e shkarkimeve. Ne nuk do të falim asnjë përgjegjës për atë situatë. Megjithatë, kryeministri solli në vëmendje se në krahasim me vitin 2015 kanë rënë më shumë rreshje, por situata është më ndryshe. Të gjithë mbajmë mend të paktën ne që jemi këtu 2015-ën, ku rreshjet me sa duket ishin jo po kaq, po më pak se kaq. Dhe na kujtohen pamjet dramatike të 24 orëve para, ndërkohë që me më shumë rreshje se sa 2015 këto deri tani nuk kanë ndodhur. Në mbledhjen e Komitetit të Emergjencave është bërë edhe një raport mbi situatën. Evakuar rreth 177 familje,
dhe 206 persona janë shpëtuar në kushte emergjencë. Energjia elektrike ka rreth 128.000 vet abonent pa energji dhe 113 fidera të shkputur. Hidrovorët kanë funksionuar pothuajse pa asnjë problem. Kemi rreth 3.300 banesa dhe familje të prekura në gjendje të dëmtuar. Dhe sa i përket shkollave, megjithëse është ndërprerje mësimi, rreth 23 shkolla nuk janë në gjendje ta rifillojnë shkollën në ditën që do rifillojë mësimi për arsye të dëmtimeve. Ministri i Energjetikës Damian Gjiknuri ka apeluar që në çdo rast rreziku të stakohen dritat për të shmangur ngjarje të tjera, teksa ministri i Arsimit Lindita Nikolla ka bërë të ditur se në varësi të situatës do të vendoset mbi vazhdimin ose jo të mësimit. Të nderuar shikues, sikurse njoftuam edhe më herët, një situatë e vështirë paraqitet në Vlorë. Ne do të zhvendosemi aty me pamje direkte ku ndodhet gazetarja jon Manjola Asa së bashku me përfaqësues të pushtetit qendror dhe vendor. Manjola, përshëndes, çfarë po ndodh? Përshëndetje, mirëmbrëma. Unë jam fakt në urnën e mi folit, vjosa vion të jetë një kërcënim për banorët e kësaj zone, por më tepër zoti Leli, kryetari i Bashkisë së Vlorës, do të na informojë mbi situatën. Ju keni qenë gjatë gjithë ditës në terren, gjithashtu jemi të pozicionuar. Dhe natës së mbrëmshme gjatë gjithë kohë që ishte territor. Në momentin që filluan të kishte rreshje, jemi të gjithë në territor për të ndëjtur qëndruar pranë banorëve të kësaj zone dhe për të parë dhe ndjekur nga afër situatën e përmbytjeve në zonën e Novoselës. Aktualisht niveli i lumit Vjos, nga informacioni që sapo më dhanë, është rreth 7 metra mbi nivelin e detit, me një rritje mesatare prej 3-4 cm në orë, ndryshme nga ajo e orëve të paradites, e cila ishte 20 cm në orë, një rritje e nivelit e pazakontë sipas informacioneve që japin banorët e kësaj zone. Gjithsesi, pavarësisht kësaj, gjithë faktorët janë në territor. Administrata e Bashkisë Vlorës ka qenë në mbështetje. Shtabi i emergjencave të krijuar pranë prefektit Qarkut, mbështetja e deputetëve, mbështetja e qeverisë, mbështetja gjithë faktorëve të territorit, biznesi lokal, çdo kush ka qenë pranë Bashkisë Vlorës, pranë njerëzve që janë duke u shërbyer këtyre banorëve në këto zona të vështira, ka qenë e veçantë mbështetja e Ministrisë së Rendit, e Ministrisë së Mbrojtjes dhe të gjithë faktorëve të tjerë për të minimizuar sa të mundemi problematikat e krijuara nga një situatë emergjente si kjo. Zoti Leli, kemi pasur familjet evakuara dhe unë pash në fakt po i quaj stacion dislokimi, me shumë automjete ushtarake. Ka një shqetësim sepse edhe nga parashikimet që bëjnë, e kam fjalën për Institutin e Gjeoshkencave dhe Emergjencave Civile, është një moment shumë ku jemi të gjithë vigjilent për vështrimin e Vjosës. Patjetër, jemi të gjithë vigjilent, prandaj vazhdojmë të jemi akoma këtu, do të jemi gjatë gjithë natës deri në mëngjesin e ditës së nesërme, kur mendohet që të paksohet volumi i lumit të Vjosës. Gjithsesi jemi akoma në situatë rreziku. Për sa i përket familjeve të evakuara që më pyetët, janë vetëm 7 familje që kanë pranuar të evakuohen. Kanë qenë për pak orë në njësinë administrative Novosel dhe tani janë transferuar në qytetin e Vlorës, ndërsa një pjesë e rëndësishme familjeve që kishin nevojë për të zhvendosur kanë preferuar të qëndrojnë tek familjarët të afërt me tyre apo komshinj. Kështu që janë larguar nga zona e riskut. Gjithsesi po, sigurisht janë larguar nga zona e riskut, nuk janë më aty dhe nuk janë më në rrezikun e përmbytjeve. Është punuar gjatë gjithë ditës së sotme për të njoftuar të gjithë qytetarët, barinjtë e këtyre zonave, gjithë ata që mbashtojnë bagti, për të informuar dhe për të zhvendosur në zona më të sigurta. Janë zhvendosur të gjithë, nuk kemi raportime për mbytje apo dëmtim të gjës së gjallë, për qenie njerëzore as që bëhet fjalë, të paktën deri në momentin që flasim. Vlen të përmendet që gjithë ata që shikojnë dhe ndjekin dhe kanë mundësi që të shikojnë median tuaj, të marrin masat dhe të jenë sa më larg zonave që paraqesin rrezik, sepse përvoja e këtij vendi, e kësaj zone me përmbytjet është pjesë e mënyrës së tyre të jetesës. Ajo që desha që të përmend dhe që më shqetëson është që, siç e shikoni, një prezencë të mbetjeve që është një nga ato gjëra që na turpuron të gjithëve ne si shqiptar. Janë pafund mbetje plastike, shishe, qese plastike, të cilat në një farë mënyrë na bëjnë dhe në situata të tilla të ndihemi keq, sepse ato janë ato që shkaktojnë dëme jo vetëm në basenet ujore dhe na krijojnë mjedise jo të pastra, por mbi të gjitha në qytetet tona, sepse në kanalet kulluese të qyteteve, aty ku duhet kalojnë ujërat e bardha, gjen pafund dhe duhet pastrosh thuajse çdo ditë mbeturina të tilla. Duhet të ndalojmë përfundimisht që të sillemi keq me natyrën, sepse në fund fare ajo na ndëshkon siç po na ndëshkon edhe këtë herë.
Kryetar, faleminderit edhe duke shpresuar të mos kemi dëme materiale tek fermerët gjithashtu sepse i shoh kështu të pranishëm edhe në anën tjetër se jo të lutemi për të mos vërshuar vjosa. Është e frikshme, më thanë banorët. Sigurisht është e frikshme, është natyra gjithmonë e frikshme dhe njeriu përballë natyrës ndihet I dobët. Nuk e ka fituar ndonjë luftën me natyrën. Megjithatë, ne jemi të gjithë bashkë këtu me mbështetjen e deputetëve, me mbështetjen e qeverisë, të gjithë faktorëve për t'ju ndëndur pranë dhe për t'ju lehtësuar dhimbjen dhe situatën e vështirë që janë duke kaluar. Zotileli, faleminderit. Faleminderit juve. Zoti Vela, ju gjithashtu keni qëndruar në terren, cilat janë zonat që keni prekur dhe si paraqitet situata? Qysh në orët e para të mëngjesit, pasi ne dje kishim parlament dhe rruga e autostrada ishte e bllokuar, qysh në orët e para të mëngjesit do nisëm, kemi kaluar nga Kraba, nga qafe Krabës për të mbërritur këtu sot qysh në mëngjes dhe morëm pjesë në shtabin e emergjencës që ishte një mbledhje e të gjithë forcave drejtuese të qarkut të Vlorës, sidomos të qytetit Vlorës dhe komunave rreth saj për të marrë pargjendje nga afër dhe po gjithashtu për të marrë edhe masat e nevojshme që t'i dalim të keqes përpara edhe t'ju vim sa më shpejt në ndihmë banorëve të kësaj zonës, së cilës fatkeqësisht para 2 vjetë gjysëm u prekën rënd nga përmasa të tilla. Kështu që në orën 12 ka ardhur kryeministri, ministri energjetikës, ministri bujqësisë, ministrja e mbrojtjes këtu, drejtori I emergjencave civile, prefekti, kryetari, gjithë njerëzit, deputetët gjithashtu e erdhëm këtu, morëm shënime, mbajtëm dhe u shpërndam në për zonat të ndryshme, si në fshatrat rreth e rrotull, por gjithashtu edhe në disa objekte të cilës siç është hidrovori I Vlorës, I cili merr ujin dhe e nxjerr, ishte në gjendje pune, u kthyen përsëri në një takim për të parë se do bëjmë gjatë natës te zyra e kryetarit të bashkisë. Po ajo që do të nënvizoja unë që tha dhe I nderuari kryetar është që ka një angazhim si në tiktakun e kohës. Me thënë nuk ka një moment që secili të rije të mendoj çfarë do bëj, po e ka detyrën, e ka gati që atë që do të bëj që të vijë sa më shpejt edhe këtyre banorëve. Fakti që nga sinoptika apo dhe nga njësit matëse të ngritjes nivelit kemi një ullje të asaj që pam 20 cm në orë, po në 3-4 cm në orë, shpresojmë që I madhi Zotë sipër të kursej atë që ka pas ndërmendje ta edhe avash ditë e tjera. Zoti Vela, faleminderit, duke shpresuar dhe njërë të mos kemi vërshime dhe më pak dëme materiale. Shpresojmë dhe ju urojmë që të gjithë atyre njerëzve që ky fenomen I para 2 vjetë mos përsëritet, sepse është të mirë natyre, është mirën e gjithë shtetit shqiptar. Faleminderit dhe njërë. Gjoj, unë po ju tregoj pak nivelin e vjosës në fakt. Në kushte normale, uj është rreth 200 metra më tutje. Ndërkohë që tashmë ka arritur deri në këtë nivel, është shumë pak metra larg zonës së banuar, aksit kryesor dhe shtëpive të cilat ndodhen pak metra më tutje. Referuar parashikimeve të Institutit të Gjeoshkencave, por dhe raportimeve të emergjencave civile, në fakt, ora 21, ora 9 e mbrëmjes pritet të jetë një moment risku po I quaj unë të vërshimit për shkak edhe të shtimit të intensiteteve të rreshjeve kryesisht nga Greqia dhe nga jugu I vendit. Deri tashmë ju e dëgjuat nga raportimet, në fakt janë lajmëruar 2500 qytetar banor të këtyre zonave, qytetar të Vlorës dhe banor të këtyre zonave, janë evakuar disa familje, një stacion dislokimi me prezencë të makinave të ushtrisë janë pak metra më tutje, unë kam parë dhe banor fermer të cilët janë në fakt janë të friksuar dhe vijojnë të qëndrojnë këtu jashtë duke larguar nga shtëpia kryesisht edhe bashkëshortet e tyre, fëmijët e tyre, sepse ata më thanë që në fakt një vërshim I tillë referuar dhe përvojave të vitit të mëparshëm është I rrezikshëm, ndaj dhe janë bërë evakuime le të themi në mënyrë vullnetare e tyre. Duke shpresuar që të kemi një mbrëmje të qetë pavarësisht të parashikimeve që flasim për një rritje të nivelit të ujit, unë uroj që gjithçka të shkojë mirë për këta banor që janë shumë pak metra larg vërshimit deri tashmë, pra të këtij niveli në Lumi Vjosa. E qartë, Manjola, unë të falenderoj për këtë raportim të detajuar në lidhje me situatën në Vlorë dhe shpresoj dhe unë sa më pak dëme për banorët. Mirë, të nderuar shikues, ishim me gazetaren tonë Manjola Hasa nga Vlora, e cila intervistoi gjithashtu edhe përfaqësuesit të Fate Velaj, deputetin e Partisë Socialiste, por edhe kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli. Ndërkohë, sikurse njoftuam, një situatë e vështirë është pothuajse në të gjithë vendin, ndaj ftoj të ndjekim tani një përmbledhje me atë që ka ndodhur deri në këto minuta. Qindra hektar dhe shtëpi në ujë janë në të gjithë vendin si pasojë e rreshjeve dhe daljes nga shtrati të lumejve.
Syt mbeten nga niveli i Vjosës që rrezikon disa mijëra banor dhe sipërfaqe bujqësore në Fier e Vlorë, ku më herët është paralajmëruar edhe evakuimi i rreth 3.000 personave në Novosel dhe tashmë ka nisur përgatitjet për t'i pritur. Qarja e argjinaturës së Çukës në Sarand rrezikon disa hektar tokë dhe 2 banesa. Autoritetet nisën punën për bllokimin e qarjes dhe vërshimin e urës. Ndërkohë dalja nga shtrati e Bistricës përmbyti rreth 300 hektar tokë në Fanar të Finiqit dhe Metoq. Lumi Kalasës ka vënë në ujë sipërfaqe të konsiderueshme në vand të bashkisë Delvin. Lumi Pallvo ka përmbytur mbi 15 hektar tokë në bashkinë Konispol. Lumi Gurra në Delvin ka bllokuar fshatrat Vërgoje, Fushvëri. Në Gjirokastër ujë përfshiu edhe varrezat, ndërsa probleme pati në Përmet, Tepelene me Maliaj, ku janë evakuuar disa familje. Ujërat e lumit Osum që kanë arritur nivelin kritik në Berat, rrezikojnë disa banesa në lagjen historike të Goricës, ndërsa në bashkinë Ura Vajgurore kanë rrethuar 7 banesa. Situata e vështirë nga lumej paraqitet edhe në qarkun e Durrësit. Problemet më të mëdha janë raportuar në Shijak dhe në Fushkruj. Në Kurbin, lumi Droj dhe Zez kanë përmbytur toka e shtëpi. Vështirësitë më të mëdha janë në Bushnesh, Derven dhe Muriq. Për shkak të përmbytjeve masive në zonën e Fushkrujës edhe stacioni pompave që gjendet në këtë vend, ka dalë jashtë funksionit dhe në këto kushte zona e Shijakut, Manisasit, Gjavzotaj dhe Gjepalaj nuk do të kenë furnizime ujë të pishëm. 24 orë rreshje kanë bërë që lumi Shkumbin të arrijë pikën kritike në Librazh, duke dalë nga shtrati në disa zona. Në Librazh po ashtu raportohet për rrëshitje dherash në disa rrugë dytësore, për hapjen e të cilave po punohet. Por rrezikun më të madh Shkumbini e paraqet për ujësielsin e Cerrikut, ku kërcënon depot e ujit. Qofse pusët do përmbyleshin, do ishte katastrofë në vete, sepse komplet qyteti i Cerrikut do të mbeste pa ujë dhe do na duhesh një kohë pastaj që të sillim në vete këtë lloj përmbytje. Por prurjet e Shkumbinit nuk kanë shkaktuar probleme gjatë kalimit në Myzeqe. 3 hidrovorët e Lushnjës punojnë me kapacitet të plot. Komiteti i Koordinimit të Emergjencave Civile dhe Krizave ka kërkuar nga banorët të cilët janë pranë digave dhe shtretërve të lumenjve të bashkëpunojnë me emergjencat si dhe të kenë kujdes për jetët e tyre. Madje në deklaratën për mediat kërkohet të shmanget qarkullimi pranë këtyre zonave, po ashtu në deklaratë theksohet se një rrymë uji me thellësi rreth 20 cm mund të rrëzojë një kalimtar, ndërkohë që një rrymë me thellësi prej 30 cm mund të rrëmbejë automjetin tuaj gjatë udhëtimit. Për çdo gjë, emergjencat civile bëjnë thirrje për të kërkuar ndihmë në numrin e telefonit 112. Ne nuk do të falim asnjë përgjegjës. Të nderuar shikues, ne do të mësojmë se çfarë ndodh në Durrës, aty ku kemi edhe korrespondentin ton Leonida Musaj, cilin e përshëndes. Leonida, si ka qenë situata? Përshëndetje Gjoj, përshëndetje dhe juve zonja zotrin që po na ndiqni në këto momente nga ekrani Ora Newsit. Njëjtë situata në Durrës si dhe në çdo qark të Shqipërisë, ku është përfshirë nga një mot i paqëndrueshëm, por fatmirësisht në qytetin e Durrësit deri në këto momente që ne flasim nuk është regjistruar asnjë problem, pra asnjë problematike vogël, ndërkohë që situata problematike është shfaqur ditën e sotme në qytetin e Shijakut dhe sidomos në lumin Erzen, atje ku ky fundit ka dalë në shtrati dhe përpasoj ka përmbytur 10 banesa dhe konkretisht rreth 20 banesa të cilat ndodhen në lagjen Erzen pranë urës së Shijakut, pra për buzë lumit Erzen janë përmbytur totalisht dhe janë evakuar më së fundi nga ana e bashkisë së Durrësit dhe bashkisë së Shijakut, të cilat kanë operuar së bashku me njëra tjetrën dhe me grupin e emergjencave civile, të cilat ndodhen aktualisht në vendin e ngjarjes. Një tjetër situatë mjaft problematike është shfaqur në rrethin e Krujës, atje ku në Fushkruj, pra në fshatrat Derven, janë evakuar rreth 60 familje të cilat kërcënoheshin dhe janë përmbytur nga lumi Zez, i cili ka dalë në fshatri dhe përpasoj ka përmbytur këto banesa. Ndërkohë, përsa i përket shqetësimeve të cilat vinë si pasojë e qarkullimit automjeteve apo dhe qarkullimit të njerëzve, problematikë është janë 3 ura të cilat janë shëmbur mesditën e sotme në qytetin e Shijakut, pra bëhet fjalë për urën në Shëtel, Qezemil dhe Gjepalaj. Këto 3 ura janë shëmbur totalisht si pasojë e prurjeve të shumta dhe janë bërë këto akse tashmë të pakalueshme për banorët e zonës. Ndërkohë që një situatë problematike është shfaqur dhe në Fushkuqe, atje ku pompat e
energjisë elektrike të cilat përcjellin ujin në drejtim të Durrësit, Qiakut, Maminasit, Gjepalajt, Katun Suktit e disa njësive administrative të qarkut të Durrësit. Është bërë e pamundur tashmë dhe për në vazhdim nuk do të ketë furnizim me ujë të pishëm dhe konkretisht do të jenë në zonat problematike ajo e Gjepalajt, Maminasit dhe Qiakut, të cilat nuk do të furnizohen që nga mesdita e sotme e deri në vazhdim, deri në momentin kur do të pastrohet dhe do të thanë pompat e përcjelljes së energjisë elektrike në fushë kuqe. Aktualisht në qytetin e Durrësit situata është mjaft e qetë Xhoj, po është një situatë si rrallëherë kemi parë në këtë qytet që të jetë i tharë, pasi Durrësi është një ndër qytetet më problematike të vendit tonë për shkak se pjesa dërmuese e tij është në nivelin e detit dhe përpasoj me rreshtet e para të shiut dhe gjithçka përmbytet këtu në qytetin bregdetar, por fatmirësisht këtë radhë situata është mjaft pozitive dhe optimiste për orë të vazhdim. Sa kaq për sa i përket detit, pra portit, autoritetit portuar në Durrës, burime nga kapitaneria bën të ditur për Ora News se situata është normalizuar krejtësisht dhe tragedit e linjave të Durrës Bari, Durrës Ancona, Durrës Trieste dhe Anasjeltas është gjithçka në rregull dhe pasagerët mund të udhtojnë drejt Italisë apo nga Italia drejt Shqipërisë krejtësisht normal. Ndërkohë që është dhënë një urdhër mesditën e sotme nga ana e kapitanerisë përgjithshme të porteve detare, zoti Paulin Dreu urdhëroi që për shkak se dalgët e detit kanë rënë në nivelin mesatar, tashmë dhe është bërë e mundur që të lëvizet normalisht qoftë me mjetet të tonazhit të mesëm apo dhe të tonazhit të ulët të lundrues mund të dalin normalisht në det dhe mund të kryejnë aktivitetet e tyre të përditshme. Sektori i ngarkim-shkarkimit ka qenë i pezulluar sot në portin e Durrësit, ndërsa sektorët e tjerë ka vazhduar punën normalisht. Ndërkohë presim që orët në vazhdim të jenë disi më të qarta dhe më të qeta përsa i përket sidomos qytetit të Qiakut, atje ku është dhe situata deri disi më alarmante, po krahasuar me rrethet e tjera të Shqipërisë kemi të bëjmë me një situatë fatmirësisht të qetë në Durrës apo edhe në qarkun e Durrësit, përveç fushkruajës, sikur se përmendëm pak parë, apo edhe Qiakut. Lumjerzen nga momenti në moment po fillon që të shtoj prurit e tij dhe po rritet niveli i ujit, por le të shpresojmë që në orët në vazhdim të kemi prurje më të pakta Xhoj. Nuk e di nëse keni pyetje. Leonida thatë që dëmet më të mëdha infrastrukturore kanë qenë në Qiak me shembjen e 3 urave ku rrjedhimisht edhe fshatrat bllokohen. A ka një vëmendje të autoriteteve ndaj këtyre qytetarëve? Në fakt vëmendja është përqendruar totalisht në lagjen e Erzen, atje ku luhet me jetë njerëzish Xhoj dhe jo me kalim apo udhëtimet automjeteve. Këto janë 3 ura e Shetelit, ura e Çezmilit dhe ura e Gjepalave, janë thjesht ura shumë të vogla të cilat nuk përbëjnë në një problematik të madhe, sepse edhe këto fshatra janë deri diku të izoluara propos edhe rreshjeve të cilat kanë përfshirë dhe kanë pllakosur vendin tonë, ndoshta edhe nuk janë të shpeshta lëvizjet e banorëve të këtyre zonave drejt qendrave, siç është qyteti i Qiakut apo edhe qyteti i Durrësit. Ndërkohë, pra thash problematika është në lumin e Erzen dhe nëse do të ketë prurje të shumta sipas parashikime në orët në vazhdim, atëherë do të kemi të bëjmë me një situatë krejtësisht katastrofale, sikurse patëm edhe 2 vite më parë apo edhe vitin e kaluar ku përmbytën mbi 300 banesa dhe dëmet ishin kolosale të cilat ende nuk janë shpërbyer akoma. E qartë. Leonida, të falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit juve Xhoj. Të nderuar shikues, ndërkohë ne ecim më tej, ndalemi tek situata e vështirë. Hidrocentrali Vaut Dejës ka nisur shkarkime dhe kontrolluara prej mbrëmjes së djeshme, por uji nuk ndikon në përmbytje në Shkodër. Pushimi i rreshjeve ndërkohë ka bërë që sipërfaqja e tokave me prezencë uji të ulet në 50 hektar nga 150 që ishte një ditë më parë. Problem në Shkodër mbetet mungesa e energjisë elektrike. Mjaftuan 24 orë rreshje që nga pika e vdekjes, situata në kaskadën e Drinit të shkonte thuajse drejt pikës kritike. Hidrocentrali i Komanit dhe i Vaut Dejës ka nisur shkarkimet.
Ky është një prej tuneleve anësore të hidrocentralit të Vaut të Dejes, në të cilin shkarkimet shkojnë në rreth 400 metër kub ujë në sekond. Në total, vetëm nga ky hidrocentrali i tretë i kaskadës së Drinit, shkarkohen 830 metër kub ujë për sekond. Të dhënat e shkarkimeve nuk janë zyrtare, pasi publikimin e shifrave në këto ditë ka marrë ekskluzivitetin Komiteti i Koordinimit të Emergjencave Civile dhe Krizave pranë kryeministrisë. Sasia e shkarkimeve nga tunelet nuk ka ndikuar që uji të vërshojnë në tokat bujqësore të Nën Shkodrës, sepse niveli është i ulët në Lumejnë dhe në Liqene. Pushimi i rreshjeve prej mbrëmjes së të njëjtës reduktojnë ndjeshëm sipërfaqet e pushtuara nga uji. Në total, gjatë të premtes janë vetëm 50 hektar tokë nën ujë, nga 150 që kishte një ditë më parë. Ato janë në zonën e Nën Shkodrës, në fshatrat e njësisë administrative Ana e Malit, në Dajç dhe Bërdic. Ajo që mbetet problematike për qarkun Shkodër janë defektet në rrjetin elektrik, ku shumë fshatra janë pa energji, si dhe gjysma e qytetit të Shkodrës për shkak të defektit në nën stacionin Shkodra 1. Sipas raportit të pushtetit vendor, nuk ka problematika të theksuara, ndërsa në pjesët malore rreshjet e shiut kanë krijuar rrëshqitje të derave dhe gurve, kryesisht në zonën e Dukagjinit në aksin qafthor e Theth, në rrugët e Pukës e Fusharrëzit. E bllokuar është edhe rruga për makinat në fshatrat Pog, Xhan, Plan Gjuraj dhe Brucaj. Në disa zona ka pasur gjithashtu rrëshqitje derash nga gryerjet e lumejve. Rruga Prekali Mali Shoshit është bllokuar për arsye të shkarjeve të derave, ndërkohë që ka pasur rrëshqitje dhe të tokave bujqësore, si dhe shëmbje të murave. Shtabi emergjencave civile ka evakuar 60 familje në urën e Gjollës në Fushkruj, një nga zonat më të prekura nga përmbytjet. Mes të evakuarve janë edhe fëmijë të vegjël, njëri prej të cilëve vetëm 1 vjeç. Gazetarja Nertila Dosti dhe operatori Ermal Noka sjellin këto pamje nga misioni i shpëtimit. I ndjekim. Rreth 60 familje në urën e Gjollës në Fushkruj janë përmbytur si pasojë e rreshjeve intensive. Grupi xhirimit të Ora News ndoqi nga afër disa operacione evakuimi të banorëve nga shtabi i emergjencës, në kohën kur niveli i ujit kishte arritur mbi 1.5 metër. Fillimisht janë evakuar të vegjëlit, një prej tyre, një fëmijë 1 vjeç. Tashmë është nxjerrë nga ambientet e shtëpisë dhe fëmiu i vogël. Është situatë e vështirë, po falë Zotit janë që të gjithë mirë. Janë mirë më shumë. Me thirrje të dëshpëruara, banorët kërkojnë ndihmë, ndërsa kanë humbur gjithçka kanë pasur në banesat e tyre. Situata në këtë zonë mbetet e njëjtë, niveli i ujit është i lartë dhe shtëpitë janë të pabanueshme. Shtabet e emergjencave po punojnë për të evakuar banorët të cilët janë në rrezik për jetën. Specialistët japin alarmin për vazhdimin e situatës së përmbytjeve gjatë të shtunës dhe të dielës. Profesori Petrit Zorba nga zyra e parashikimit të rreziqeve natyrore në Institutin e Gjeoshkencës tha për Ora News se rreshjet do të vazhdojnë deri në 5 dhjetor, ndonse me intensitet më të ulët. Zorba theksoi se më ekspozuar ndaj rrezikut është zona jugperëndimore e vendit. Instituti i Gjeoshkencës paralajmëron se situata e përmbytjeve do të vazhdojë deri në datën 5 dhjetor, ndonse pritet që intensiteti i rreshjeve të jetë më i ulët. Petrit Zorba, shefi i Departamentit të Klimës pranë Institutit të Gjeoshkencës, gjatë një lidhje live me edicionin e lajmeve të orës 16 në Ora News, theksoi se situata problematike do të vazhdojë në 4-5 ditët e ardhshme. Situata të vazhdojë edhe në 4-5 ditët e ardhshme me problematika jo sa i takon rreshjeve, por duhet të thënë se me kalimin e kohës edhe rreshjet të vogla në këtë situatë të lagështisë, të gjithë gjendjes hidrike të territorit do të jenë problematika. Deri me datën 4 deri 5 dhjetor situata do të vijë gradualisht drejt një përmirësimi, por duke pasur prezencën e rreshjeve që në një farë mënyrë e vështirëson përmirësimin. I pyetur në lidhje me zonat që janë më të rrezikuara nga rreshjet dhe nga përmbytjet, Zorba tha se pjesa jugperëndimore e vendit është më e ekspozuar, ndërsa ditët e rrezikut janë e shtuna dhe e diela ku duhet të bëhet shumë kujdes. Shumë më tepër problematike do të shikoja nesër dhe pas nesër, sidomos në pjesën jugperëndimore të vendit. Kështu që duhet të jemi vërtet shumë të mëmshëm si nga pikpamja individuale, familjare, ku çdo njeri duhet të tregohet i përgjegjshëm për të paraqitur kujdes dhe mos të lëvizur, qarkulluar, ashtu siç edhe institucionet e shtetit po bëjnë maksimumin për ndihmesën e duhur në këtë raste. Sipas një raporti të Institutit të Gjeoshkencave,
Qarqet e Korçës, Vlorës dhe Gjirokastrës janë më të rrezikuara si pasojë e intensitetit të lartë të rreshjeve që parashikohen. Banorë dhe pronarë të bizneseve që janë dëmtuar nga përmbytja e mbrëmshme në autostradën Tiranë-Durrës kanë kërkuar ndihmën e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili pa nga afër situatën. Xhafaj premtoi se instancat e shtetit do të jenë në gatishmëri për përballimin e situatës, duke theksuar se me kalimin e kësaj gjendje emergjente do të evidentohen edhe dëmet materiale. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka parë nga afër situatën e krijuar për shkak të përmbytjeve në autostradën Tiranë-Durrës në zonën e Kasharit. Xhafaj është njohur nga afër me problemet e qytetarëve, ndërsa ka premtuar angazhim maksimal të qeverisë në përballimin e situatës. Qytetarët i janë ankuar Xhafës duke theksuar se policia, zjarrfikset dhe instancat e tjera shtetërore nuk u janë përgjigjur. Unë jam një subjekt që jam më 2 herë, zotri. Mua nuk më vjen as statimet, nuk më vjen as zjarrfiksja, nuk më vjen as gjë. Kush si nuk të vjen zjarrfikse? E ke gabim. E ke gabim ti, zotri, nuk ka zjarrfikse. Nuk ka. Vjet nuk ka Bashkia e Tiranës. Jo, e ka Bashkia e Vorës. Bashkia e Vorës, dakor. Nuk ishte. Shoqërisht ma kanë sjellë mua nga Tirana. Mirë, policia nuk ditë njërin telefon. 12-ës nuk ka dalë, kanë qenë 16.497 telefonata mbrëm të administruara nga ne. Çfarë i kanë marrë zotri? Edhe një, mirë. Hajde. Xhafaj premtoi dëmshpërblim për dëmet e krijuara për shkak të përmbytjeve. Problemi nuk do zgjidhet posaçërisht vetëm për ty, do zgjidhet për të gjithë, sepse është edhe çështja e lumit. Në këtë rast jam unë i dëmtuar. Si e vetëm ti i dëmtuari, dakor. Ti do të jesh pjesë e zgjidhjes së përgjithshme. Dhe këtu se vitin që kaloi nuk sherr këtu molla, nuk ka njëri këtu, nuk ka rëndësi se nuk do merremi kush ka ardhur, kush erdhi dhe kush do vi. Nuk ka rëndësi. Po pra, do vinë, do t'ju them unë atyre të emergjencave civile të vinë tash ta shohin situatën. Okej? Policia e shtetit ka vendosur karrotrec falas për të zhvendosur makinat e bllokuara në autostradë, ndërsa i ka kërkuar efektiveve të kushtojnë vëmendje në përballimin e situatës. Kemi vënë dispozicion karrotrecet, ato mundësi që kemi, që t'i lëvizim, atë diskutova edhe me drejtorin dhe me shefin e qarkullimit, që s'pari njerë t'jemi shumë kujdesshëm që mjeteve pak janë ato që i ka dëmtuar natyra mos t'i dëmtohen dhe nga faktorët tjerë të jashtëm dhe t'jenë në prezencë vetë drejtues të mjeteve mund. Pasi i pa nga afër situatën në Kashar, Ministri Brendshëm kërkoi edhe bashkëpunimin e medias në përballimin e situatës. Tash kam edhe një gjë me juve. Mos ju ndani kësaj gjë, nëse do ke çfarë do problemi, mos nguroni, ta bëni edhe ju problem. Se na ndihmoni edhe ne, u them shumë sinqerisht këtë gjë. Është mënyra më e mirë për të na kontrolluar edhe për të na ndihmuar edhe ne. Kështu që nëse qoftë edhe kështu miqësisht, po u them, nëse ka qoftë edhe një rast që ju e çmoni, do të shkoni mua drejt për së drejt. Okej? Meqense ju jeni në teren shumë faleminderit. Pas denoncimeve të bizneseve, prokurorët të prokurorisë së Tiranës kanë zbarkuar në autostradën Tiranë-Durrës për të konstatuar nga afër nëse ka shkelje të ligjit për ndërtimet e palishme. Pronarët e bizneseve gjatë diskutimit që ndoqëm me tonet larta me ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj pretenduan se përmbytja ka ardhur pikërisht nga bllokimi i kolektorëve dhe ndërtimet e palishme. Prokuroria e Tiranës ka dalë në terren për të verifikuar shkaqet e përmbytjeve në autostradën Tiranë-Durrës dhe për të vlerësuar në qoftë se ka element që përmbajnë vepër penale, si ndërtim pa leje apo ndërhyrje në kolektorët dhe turbinat. Prokurori Ervin Karanja tha se ky proces po bëhet i koordinuar me policinë e shtetit, ndërsa janë regjistruar të gjitha ankesat e qytetarëve. Nga ana e prokurorisë gjyqësore në koordinim me policinë e shtetit, po shohim verifikimin nëse ka element apo jo në një vepër penale në lidhje me tubat e shkarkimit, tombinat e tjerë. Tash jemi në kuadër të verifikimit, po dokumentohet vlera e dëmit sa është, ndërkohë përshofim nëse ka apo jo një vepër penale. Po bëjmë verifikimin e situatës. Prokurori Karanja i bëri thirrje qytetarëve që për çdo kallëzim t'i drejtohen prokurorisë. Elektricisti Erion Afizi, i cili mbeti i plagosur si shkak i shpërthimit të nënstacionit në Shkodër, do të niset për shpërbim më të specializuar në Itali pasi gjendja e tij shëndetësore është e rëndë, ndërsa gjendja e dy punonjësve të tjera, Frim Alluni dhe Agron Berisha, është e stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. 3 punonjësit e OSHS, të cilët u plagosën si pasojë e shpërthimit të ndodhur në nën stacionin e Shkodrës, janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Sipas mjekëve, Erion Afizi, i cili bashkë me elektricistin Frim Alluni u transportuan për mjekim më të specializuar në qendrën spitalore Nën Tereza,
është në gjendje më të rënduar shëndetësore për shkak të shkallës së lartë të djegjes në masën 60%, ndërsa elektricisti Agron Berisha po mjekohet në spitalin e Shkodrës. Megjithatë, si rezultati i terapisë intensive, ato janë të stabilizuar, sigurisht me problem ngelet period fizik, që ka një sipërfaqe 60% trupore, ku gjysma është grade 3, ndërsa afrim alluni 46 vjeç ka një djegje 25%, është një djegje më pozitive që shpresojmë të rikuperohet. Aktualisht të dy punonjësit po i nënshtrohen terapisë intensive dhe mjekët po ndjekin nga afër gjendjen e tyre. Ministri i Energjetikës Damian Gjiknuri, Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe administratori i përgjithshëm i OSHE shkuan në QSUT, ku janë shtruar elektricistët që u dogjën në Shkodër. Rreshjet e shirave kanë shkaktuar një aksident të rëndë në rrugën e Kombit. Ambulanca e Burrelit me targa AA 948D me drejtues shtetasin me inicialet QB, ku brenda ka patur drejtuesin e këtij mjeti, një të smur dhe një shtetas tjetër që shoqëronte të sëmurin, ka humbur kontrollin dhe përpasoj është përplasur lehtë me automjetin me targa BG 006, si dhe me pas ka dale nga rruga duke përplasur me një grumbull inert të zhdeu. Përpasoj është dëmtuar shoqëruesi i të sëmurit shtetasi me inicialet AD 42 vjeç, i cili ka humbur jetën rrugës kur po transportoi për në spitalin e traumës. Nga mjedi tjetër me targa nuk ka të lënduar në njerëz, vetëm dëme të lehta materiale. Drejtuesi ambulancës është shoqëruar në komisariatin e policisë Kurbin për veprime më të tejshme procedurale. Kryeministri Edi Rama inspektoi masat e marra nga autoritetet tek ura e Mifolit, një nga zonat më problematike nga përmbytjet si pasojë e daljes së vjosës nga shtrati. Kreu i qeverisë tha se situata ishte e paralajmëruar, ndërsa theksoi se janë marrë të gjitha masat e mundshme për menaxhimin e fatkeqësisë nga moti. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, vizitoi banorët e zonës së përmbytur në Kamëz. Sipas opozitës, qytetarët janë ankuar për mungesë ndihme nga autoritetet. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar edhe nga Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka mbërritën tek ura e Mifolit në Vlorë, konsideruar si zona më problematike për shkak të lumit vjosa që ka dalë nga shtrati. Gjatë fjalës së tij në takim me autoritetet e angazhuara aty për përballimin e përmbytjeve, Rama adresoi një mesazh edhe për kryetarin e opozitës. Në radhë parë të falenderoj Lulzim Bashën, kryetarin e Partisë Demokratike, i cili dje në mbrëmje shprehu mirëkuptimin e për të na dhënë mundësinë që ta mbyllim seancën në një kohë të arsyeshme, në mënyrë që pastaj të ishim në krye detyrës. Rama theksoi se kjo situatë e krijuar nga përmbytjet ishte e paralajmëruar. Situata ishte e paralajmëruar, e rëndësishme është që deri tani fal operacioneve të shpëtimit është siguruar që të mos kemi humbjen jetë njerëzish. Për fat keq ka humbur jetën një punonjës i OSHE-s në krye të detyrës. Duhet falenderoj edhe prefektët, kanë bërë një punë të shkëlqyer, kanë koordinuar më së miri dhe patjetër edhe kryetarët e bashkive pa dallim, dhe në fund fare duhet përsëris apelin që të gjithë qytetarët në zonat e paralajmëruara si zona të prekshme në vijim, pasi parashihet një fryrje mëtejshme dhe sipas gjitha gjasave masive e lumit vjosës, në mënyrë që të jenë vazhdimisht vëmendshëm dhe të përgjigjen ashtu siç duhet kërkesës strukturave për t'u evakuar, për t'u spostuar. Në lidhje me situatën reagoi edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Dua t'i ftoj të gjithë të bashkëpunojmë me forcat e ushtrisë, policinë dhe emergjencat që janë në terren, duke i falenderuar dhe inkurajuar që të vazhdojnë të jenë pranë qytetarëve, shkruan Meta. Ndërkohë, kryetari i PD-s Lulzim Basha ka vizituar banorët e prekur nga përmbytjet në zonën e Kamzës. Sipas PD-s, Valia si zona e frutikulturës është më e prekura nga shkarkimi i liçenit të Bovillës dhe rreshqet e dendura. Gjatë qëndrimit në këtë zonë, Basha i kërkoi qeverisë të bëjë gjithçka për t'u ardhur në ndihmë banorëve dhe i këshilloi ata të bashkëpunojnë me emergjencat civile për të shmangur çdo humbje njerëzore. Në deklaratën e Partisë Demokratike thuhet se banorët ju ankuan kreut të opozitës për braktisje nga autoritetet qeveritare dhe se deri tani kanë dalë vetë ose me ndihmën e bashkisë.
Sigurimi I shtëpive apo pronave në Shqipëri vijon të mbetet I ulët pavarësisht përmbytjeve që përfshin vendin çdo vit. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë periudhës janar-tetor ka patur një ulje me 6.51% të kontratave të sigurimit kundër forcave të natyrës. Pavarësisht përsëritjes së përmbytjeve, sigurimet e qytetarëve shqiptar ndaj fatkeqësive natyrore vazhdojnë që të mbeten të ulta. Sipas të dhënave të Agjencisë Mbikëqyrjes Financiare, sigurimet e pronës në Shqipëri zën vetëm 18% të totalit të portofolit, ndërkohë për 10 muajt e parë të këtij viti ka pasur një ulje të numrit të kontratave në portofolin e sigurimit nga zjarri dhe forcat e natyrës me 6.51%, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo situatë lidhet me kulturën e ulët të qytetarëve për rëndësinë e sigurimeve, por edhe pamundësinë financiare për të paguar tarifat. Institucionet shtetërore u kanë bërë thirrje fermerëve që të sigurojnë të mbjellat dhe shtëpitë, pasi në Shqipëri ka pothuajse çdo vit përmbytje, por kjo nuk ka ndryshuar asgjë. Përtej kulturës së qytetarëve dhe pamundësisë ekonomike në këtë situatë, ka ndikuar edhe besimi te kompanitë e sigurimeve, të cilat në shumë raste I vonojnë pagesën e dëmeve. Rreshjet e dendura të shiut kanë dëmtuar me dhjetra biznese të vendosura përgjatë autostradës Tiranë-Durrës. Vetë bizneset ankohen se kanë patur dëme deri në disa milion euro. Me dhjetra biznese përgjatë autostradës Tiranë-Durrës janë dëmtuar rënd nga përmbytjet e ndodhura përgjatë mbrëmjes së të njëjtës. Ata shprehen se kanë pësuar dëme që shkojnë deri në disa milion euro, ndërsa godinat kanë dalë pothuajse jashtë funksionit. Uji na ka ardhur nga ora 9 më shpejt uji, erdhi pak te uji. Pastaj duke ardhur ushtuar uji. Kur vajti ora 10 ushtua shumë uji. Nga 11-12 natës nuk e di. U hapën rezervuarët ande, u mbush proji komplet mbrapa, shikojmë mbrapa, dhe objekti ka hyrë pothuaj 1,20 m në ujë gjithë. Ka shumë dëme? Ka shumë dëme. Po të ish brenda, mund të hyni brenda të shkoni, ka shumë dëme. Gjithë komplet ka të parë 1.500 metra është në ujë. Gjithë madra, gjithë është në ujë. Tuar malli sa u vajte dëmi deri tani të paktën? Dëmi mund të jetë milionera, po të shkosh 20 maune, 30 maune janë në madh. Bizneset kërkojnë ndihmë pasi është hera e dytë që postojnë dëme kaq të mëdha si pasojë përmbytjeve. Përmbytje në zonat periferike janë raportuar edhe në Kosovë, e cila është përfshirë gjithashtu nga moti I keq I shoqëruar me shira të dendur për 2 ditë rresht. Zona më e prekur është komuna e Drenësit. Moti I keq me rreshje të dendura shiu ka përfshirë edhe Kosovën, si pasojë 40 shtëpi janë izoluar në mes të ujit, teksa banorët kanë mbetur të ngujuar në disa zona të Drenësit. Lumi ka dalë nga shtrati I tij dhe që prej mesnatës niveli vazhdon të rritet. Me gjithë gjendjen e krijuar në terren ende nuk është aktivizuar emergjenca civile për të dalë në ndihmë banorëve të prekur. Ndërkohë komuna e Malishevës njoftoi se si pasojë e rreshjeve të dendura është rritur ndjeshëm niveli I ujit në lumin Mirusha, e kryesisht në liçenin me po të njëjtin emër. Ura që lidh rrugën Mirush-Gurbardh është mbuluar nga uji dhe është bërë e pakalueshme. Autoritetet rekomanduan shoferët që të shmangin këtë aks. Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim është duke u kujdesur në terren me ekipet përkatëse. Ndërkohë institucioneve arsimore është bërë apel që të marrin masat në rast përkeqësimit të situatës. Si pasojë e rreshjeve të dendura në 2 ditët e fundit në Kosovë, është shkaktuar edhe rrëshqitje e dheut në hyrje të Prishtinës. Autoritetet njoftuan se zyrtarët e Ministrisë së Infrastrukturës inspektuan vendin e ngjarjes dhe kanë ndërmarrë të gjitha masat për parandalimin e dëmeve të mëtejshme. Ndërkohë që përmbytje janë shkaktuar edhe në disa zona të Prishtinës. Në lagjen e Mshir banorët mbetën të bllokuar, teksa policia dhe zjarfikset ndihmuan në evakuimin e tyre. Instituti Hidrometeorologjik paralajmëroi se javën që vjen mëngjeset do të jenë me ngrica, të cilat shkaktojnë vështirësi në qarkullim. Temperaturat minimale gjatë të 5 ditëve të ardhshme do të zbresin deri në -5 gradë Celsius. Edhe Italia është prekur gjatë orëve të fundit nga rreshjet të dendura shiu dhe dëbore. Moti I keq I cili ka goditur pothuajse të gjitha rajonet italiane është shoqëruar me erra të forta dhe temperatura të ulta që arrin deri në -9 gradë Celsius.
Moti i keq ka përfshirë gjatorëve të fundit edhe Italinë, rreshje të dendura shiu e bore, temperaturat të ulta dhe erra të forta kanë mbërthyer pothuajse të gjitha rajonet. Departamenti Kombëtar i Mbrojtjes Civile përmes një deklarate zyrtare ka informuar se duke filluar që nga 1 dhjetori e përgjatë gjithë fundjavës, rreshje të dendura dëbore janë parashikuar në rajonet Piemonte, Liguria, Lombardia e Emilia Romana. Në zonën veriore të rajonit të Toskanës priten rreshje më të dendura, të borës në teritoret me lartësi 400 deri në 600 metra. Zyra lokale e mbrojtjes civile të rajonit të Kampanjës prej ditës së premte në orën 18 deri në ditën e shtunë ka shpallur në këtë territor gjendjen e emergjencës për shkak të shirave të shumta dhe detit shumë të trazuar. Në rajonin e Kampanjës janë ndaluar udhëtimet në det të trageteve të linjës që lidhin ishujt. Rritja e nivelit të lumenjve pritet të shkaktojë përmbytje, rrëshqitje toke dhe grumbullime mbetjesh të dheut. Dalja nga shtrati i lumit Samo ka shkaktuar gjatë natës përmbytje në komunat Castellammare di Stabia dhe San Marzano sul Sarno. Deti i etit trazuar ka shkaktuar përplasjen e 2 trageteve të ankoruar në portin e Napolit. Rreshje të dendura shiu kanë përfshirë dhe pjesën jugore të Italisë, ku më shumë janë goditur zonat në Kalabri, Puglia dhe në ishullin e Sicilisë. Moti i keq gjatorëve të fundit është shoqëruar me temperatura mjaft të ulta në zonat veriore të Italisë. Në Aosta e Torino, temperaturat minimale janë regjistruar deri në -9 gradë Celsius, në Milano dhe Bolzano -3 dhe në Bologna deri në -2 gradë. Këtë vit, qeveria e Shqipërisë nuk do të propozojë një ligj amnistie për të dënuarit me burgim. Konfirmimin e dha ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj në një deklaratë për media, duke shpjeguar se tashmë është vonë për të propozuar një ligj të tillë. Nuk është përcaktuar nëse do ketë këtë vit një amnisti. Jemi çik vonë, kështu që nuk besoj që në 2017 do ketë një amnisti drejtuar parlamentit. Nuk do të ketë. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që i përket dhe këtij aktiviteti, është që në çdo lloj amnisti që do propozohet nga Ministria e Drejtësisë, rastet e dhunës në familje nuk do të gjejnë vend në këtë amnisti. Dhe pastaj do të ngelet fjala e fundit kuvendit për të vendosur nëse do ta miratoj propozimin e Ministrisë së Drejtësisë duke përjashtuar rastet e dhunës në familje. Komisioni i Reformës Zgjedhore zhvilloi mbledhjen e parë ku caktoi se pranë tij do të asistojnë 8 ekspertë nga 4 për secilin krah politik. Në mbledhjen e zhvilluar pa kamera, por me gazetarë të pranishëm, anëtarët e komisionit ngritën çështjet kryesore me të cilat ky komision duhet të përqendrojë punën e tij. Më shumë se 2 orë mbledhje për herë të parë pas konstituimit, Komisioni i Reformës Zgjedhore mori vendimin e parë për të caktuar 8 ekspertë për të punuar mbi teknikalitetet e reformës. 8 ekspertë do të jenë nga 4 për secilin krah politik. Mbledhja filloi me koordinimin e 2 bashkëkryetarëve, Oert Bylykbashi dhe Bledi Çuçi, të cilët kërkuan që anëtarët e komisionit të shprehnin çështjet kryesore që ata mendonin se komisioni duhet të diskutonte. Vet Bylykbashi ngriti çështjet e heqjes së personave me precedent penal nga parlamenti, duke rregulluar legjislacionin, ashpërsimin e legjislacionit për shitblerjen e votës dhe krimin zgjedhor, identifikimin, votimin dhe numërimin elektronik, përdorimin e administratës në zgjedhje dhe financimin e partive politike. Bashkëkryetari socialist, Bledi Çuçi, i shtoi këtyre çështjeve dhe depolitizimin e komisioneve zgjedhore. Dashamir Shehi kërkoi që ky komision ta fillojë punën duke diskutuar sistemin zgjedhor, nëse duhet ndryshuar, por shqyrtimin e këtyre çështjeve, komisioni është tyu për mbledhjet e radhës. Gjithashtu në mbledhjen e radhës do të caktohen edhe emrat e 8 ekspertëve të cilët do të punojnë pranë këtij komisioni. Mbledhja e komisionit u zhvillua pa praninë e kamerave për shkak të situatës së emergjencës që po kalon vendi, por në respekt të transparencës, gazetarët u lejuan të qëndrojnë në sallën e mbledhjes. Të nderuar shikues, duke ju rikthyer situatës së vështirë nga rreshtet, do të shkojmë me pamje direkte në Berat, atje ku gazetarja jonë Eriola Azizoli do të na tregojë më shumë mbi situatën. Eriola, të përshëndes, si është gjendja aktualisht? Përshëndetje atëherë sërish nga Berati. Deri në raportimin ton të fundit duke si situata po shkonte drejt normalizimit pasi rreshjet e shiut këtu në Berat u ndërpren për momentin gati një orë më parë. Por ndërkohë në këto momente që ne flasim duket se lumi osum në Berat ka arritur momentet e tij më kritike. Gjithë banorët e qytetit të Beratit, kryesisht ata të lagjes muzeale Goric, janë duke kaluar në këto momente shumë të vështira, frike, ankthi dhe paniku. Në fakt ishte i menjëhershëm në momentet e para reagimi i policisë dhe zjarfikses, të cilët vendosën të merrin masat e para për vendosjen e thasëve me rër, të paktën ato banesa që ndodhen më pranë bregut të lumit Osum, por në këto momente që ne flasim duket se Osumi po kërcënon seriozisht duke dalë nga shtrati i tij.
Si pasojë e bllokimit të pusetave të ujërave të larta, uji ka vërshuar tashmë në pedonalen e qytetit, duke përmbytur krejtësisht atë. I gjithë vëmendja e institucioneve drejtuese këtu në qarkun e Beratit është përqendruar pikërisht në lagjen muzeale Goric, ku ashtu siç dhe thash, momente të vështira po kalojnë banorët pasi lumi osum ka ardhur në nivelet e tij më të larta. Vlen të përmendet se vetëm 3 vite më parë ai kërcënoi në këtë mënyrë, por fatmirësisht 3 vite më parë rreshtet e shiut përfunduan duke sjellë qetësimin e situatës. Ndërkohë që në këto momente që ne flasim, rreshtet e shiut vazhdojnë të jenë me intensitet tepër të lartë, ndërkohë që nga informacionet që unë kam marrë në skrapar, pasi siç dihet, rrjedha kryesore, pra derdhja kryesore e lumit ose vjen pikërisht nga kjo zonë, çka do të thotë nëse do të kemi prurje kaq të mëdha këtu në Berat, do të thotë që edhe në skrapar rreshtet e shiut vazhdojnë me intensitet të lartë. Drejtoria e Policisë së Qarkut Beratit në këto momente ka bllokuar dhe rrugën kryesore që është në krah të lumit osum për të shmangur në këtë mënyrë avaritë dhe problemet e tjera për drejtuesit e mjeteve. Në këtë kohë në qytetin e Beratit nga rruga kryesore hyrse në dalje të tij veprohet vetëm me një sens kalimi, pasi rruga që ndodhet përpara meje, përpara shëtitores kryesore të lumit osum është krejtësisht e bllokuar. Në këtë moment unë shoh që këtu kanë mbritur dhe forcat e policisë dhe të zjarfikses, të cilat pasi kanë bllokuar rrugën, po marrin maset e para duke vendosur dhe këtu në këtë pjesë rrugë thasme rër për të mos lejuar në rast se do të kemi një përkeqësim të situatës me vërshimin e mundshëm të lumit osum. Ky është informacioni i fundit që unë ju përcjell këtu nga qarku i Beratit. E qartë, falenderoj për raportimet detajuar dhe shpresoj sa më pak dëmet për qytetarët. Patjetër, e urojmë dhe ne. Të nderuar shikues, se kemi mbritur në fund të hapësirës informative, unë i falenderoj që qëndruat me ne, gjithashtu ju këshilloj të qëndroni vigjilent dhe të kujdesshëm përballë kësaj situate. Bashkë miru takofshin në edicione të tjera.